Do t'i zhduk burimet. Gazetaria tregon se si e ka kërcënuar Xhafaj. Gazetaria Adi Krasta ka nisur ditën e djeshme rrugëtimin e tij më të ri, pas kaq kohësh, emisionin të cilin e ka quajtur A. E ftuar në emision ka qenë dhe gazetaria Klodiana Lala, e cila ka folur për eksperiencën si gazetare në gazetë dhe në televizion. Gjatë intervistës me gazetarin, Lala tregoi dhe një paralajmërim që i ka bërë Fatmir Xhafaj kur ishte në postin e ministrit të brendshëm. Më tha, do t'i zhduk të gjitha burimet. Në fakt e kalova me batut dhe të qeshur. Kemi qenë të ftuar në një darkë. Ne kemi informacione nga prokuroria që policisë nuk i interesojnë, ka thënë ajo. Sigurisht që nuk i arriti sepse un kam pasur shumë lajme të rëndësishme sa ishte Xhafaj ministër. Ka thënë ajo.